2 mjetët e rënda kanë nisur shëmbjen e pallatit problematik të dëmtuar nga tërmeti të lagjës numër 5. Shëmbja ka filluar nga kati sipërmi ndërtesës 10 kaçe. Ai pësoi dëmtime të rënda të pariparueshme nga tërmeti viti 2019. Instituti i ndërtimit e shpalli këtë ndërtesë me shkallë dëmi DS5 dhe godino përfshin në listën e pallateve që do të shëmbeshin. Por që nga ajo periudhë deri më sot, shëmbja e pallatit nuk ishte bërë mundur, pasi forcat gjenjere të ushtrisë e kishin konsideruar të rrezikshme prishjen me shpërthim të kontrolluar, për impaktin e dëmtimeve të mëdha që mund të shkaktonte në banesat e shumta përreth. Afro 7 viteve pas dëmtimit dhe çedimit të tij, nisi dhe shëmbja që do të realizohet me një metodë që deri tani nuk ishte përdorur në godinat e dëmtuara nga tërmeti në qytetin e Durrësit. 2 makineri të rënda kanë nisur shëmbjen nga kati 10 i ndërtesës, shumë kaçe, dhe më pas do të vijojnë me katët e mëposhtme derisa të arrijnë në kati 0. Para fillimit të kësaj shëmbje, zona përreth pallatit është rrethuar me gardh për të evituar çdo lloj rreziku të mundshëm aksidental gjatë shëmbjes. Shëmbja, sikurse parashikohet, do të zgjasë rreth 3 muaj. Më pas, i njëjti subjekt që po kryen shëmbjen do të realizojë dhe ndërtimin e pallatit, në të cilin banojnë mbi 50 familje.